Jemi sërish në ora sport nga futbolit, tani do të ndalemi tek boksi. Bokseri Kreshnik Qato, pas sukseseve të tij në ringun ndërkombëtar, do të zbresë në fush me datë 14 shtator në një tjetër sfidë të fortë. Por më gjerësisht ne do të kemi në lidhje telefonike bokserin Kreshnik Qato. Qato, përshëndetje. Përshëndetje gjithë. Së shpeti do të keni një tjetër përballje sportive me datë 14 shtator, faza përgatitore për këtë ndeshje për ju. Faleminderit, për para se të përgjigjem pyetjes, të them në përgatitjen tim që unë po bëj këtu, të lutem ndeshjet të Sanisa Fjalë, në të parë ndeshjet të falenderoj ju për një sezon të mbar. Faleminderit. Për shkak të televizionit Ora News, një sezon sa më të mbar këtë vit. Edhe padyshim, nuk mund dot apo kjo sponsorin tim dhe presidentin e boksit profesionist zotin Yli Drozi, i cili pa mbështetjen e tij që nuk ndalon së ndalur si të them, pa mbështetur edhe dy trajnerë të mi që se janë Ali Amata dhe Tim Ali i që më ka mbështetur në zotin që unë ndodhëm për prakë së ligjes. Për që përit që ato të kësaj? Unë faktikisht kam këtu gati një javë dhe jam po thuaj se gati, se nesër do 10 ditë fitoj, të filloj, dhe janë me përgatitje shumë të mirë. Unë gjithmonë sa që kam ardhur këtu në Francë, kam pasur një përgatitje shumë të mirë, edhe këtu trajnerë dhe mi, si para dite dhe mbas dite, dije që janë përkushtuar shumë e mua, dhe nuk gjë asë një moment, do më thëmë, pa lënë bosh, pa qenë kontakt me mua. Qato, si ka ecur gjatë gjithë këtyre kohëve, faza përgatitore, si teknike? Të them të drejtën, unë sa e që vitë në Francë për përgatitje fizike dhe të gjithë taktike, nuk e kuptoj vetë, o ja, mund do të them, do të ngjej në vend të mua kuptimin e mirë fjalës, ose këta ecin gjithmonë me ritme shumë të shpejtë, sepse këtu trajnerët që unë kam, do të them, sa e që vitë nuk bëjnë njëra gjëra, bëjnë do të them strime të vitë ndryshme, sa ta bëjnë çdo gjë të kënaqshme. Edhe do të them që ditën e ndeshjes kur vi, nuk u plejt pa përmëndu dhe tifozë dhe mi që më përshetën gjithë më usaj që bënë një Londër, do e të shofim një kërshik ndryshin e qërët një e kam parë. Në Londër besoj do të kesh një pjesë të madhe të shqiptarëve? Absolutisht që nuk gjej moment dhe pa e filendëruar për njërës që më përshetën gjithë më kësaj që unë më bëndeshtë në Londër, edhe gjë rasën gjithë më të filendëroj, për mështetën në tyre, sëpse pa mështetën e tyre, unë vërtet nuk do kisha aqë emër, aqë mbështetjes madhe sa unë kam ata. Kësaj radhe në Angli, por me një tjetër premtim, një kundërshtar i fortë. Ç'mund mund të thuash për kundërshtarin tuaj? Sigurisht që kundërshtari vërtet është i fortë, por unë gjithmonë jam nisur jo çka bën kundërshtari, por çfarë unë di të bëj. Edhe them drejtën, unë gjithmonë e kam fiksuar dhe kam thënë që nuk nisem çfarë bën ai, por çfarë do bëj unë. Edhe kjo është arma më e pozitive sepse në farë mënyrë nëse dije i përgatitur vetë anët psikologjike të fortë shumë, së dhjetë fizikisht për përgatitesh, edhe ka të bëjë shumë, dhjetë që kur do të dali para, kur të rrinë në basë që t'ingëllon pa keqë, po kur rrinë rrinë odë deskë, shë dhe nuk ka rrës tjetë. Qato, pas kësaj ndeshje, qëfar do ndryshoj në programin tuaj, ndeshje të tjera më pas kësaj sfide? Sigurisht që dije që sa më shumë kesh, më shumë kërkon, edhe dije që suksesi unë besoj e kam, sepse po që është përgatitja psikologjike edhe fizikisht shumë mirë, do e kesh. Edhe nuk e pse refuzon asë një loj, do më thënë ofertë të mirë që djenë në anën sportit, plus të saj që edhe zotë me zotën i dëmbroj që ne kemi biseduar, që ne pretendem, një pretendem, për shpesem që të bëjmë një aktivitet shumë të madhë, por duhet pa tjetër të shkojnë renditin e duhur që federata duhet të panoj dhe renditin time, sëse nuk mund të bëj boksir, një boksir të më tënë që është në renditin të ullet, të bëj ndeshin e titull shumë të mëjë. Dhe kjo është një anë që ne nuk mëjmë apin e duhur, si mund të qamë. Qato, unë të falenderoj dhe të uroj suksese në këtë sfidë të radhës. Falenderoj të duhur.